Kalon, ka pas vjetet po personale, a beson që ky koalicion ka kuptim e vazhdu, nëse nuk mundu me prezidu një qeshtje të tilë? U mendoj që do të kalaj. Ti mendoj që do të kalaj. Do të me bot qëmës që me kalu. A do të kthejt, a u këthy... Edhe ka mundësi tjera, dhe më thonë, si që parashe marveshja, që la është në shkru, që palët mund të ullin edhe diskutojnë për s'po tham për ndryshime, po për çështjet ngritura dhe madje letërjet. Po vetë koha ku ka shumë e shkurt, pra. Koha shumë e shkurt ne duhet të reagojmë shumë shpejt. Nuk kemi kohë, mendoj që qytetarëve ja kemi bërë liberalizimin e vizave, se klas politike gjithë. Po do vesh po tingëllon shumë, shikon, ajo që ka tingëllon shumë e keqe ose e dyshimt. Për... Po, dhe me po do na mshi tok për viza. U dal sepse është... kanë shit pseudopatriotët ti. Po. Pseudo patriotët e kanë shitë. Si ta shesën që të nërë që e vetë, atë ja lej vizat veç mas në hek një tukën. Thush që këto qështë jenë krivënë.